por duke pas parasysh se përpara neve kemi një vëlla tonin, e cila çështje kërkujna nuk mundet me i hikën. Krejt një ditë, ose përpara qëti gurit, ose përpara da një gurit tjetër, dikush neve ka me na i falë gjenazën, inshallah mbledhen xhamat që shtu sikur shka mbledh për këtë vllahun tonë që e kemi përpara neve këtu. E pasi që kemi rast vdekje, po duhem ju përkujtu disa çështje që janë shumë me rëndësi. Puna e parë, vëllezër, kur Allahu Dhul Gjelal ja pas ka da vazifet me laçeve, edhe i pas ka thonë me laçës vdekjes se ti e ki për obligim me shku me i morë shpirtat, ndërsa melekt janë krijesa të cilat nuk e refuzojnë urdhnin e Allahu Dhul Gjelal. Thot Allahu Dhul Gjelal Kur'an, la ya'sun Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ata do thot Allahut nuk ja kthejnë fjalën, por e punojnë që ata çka Allahu Dhul Gjelal i urdhnon. Por melekul mauti, me laçja e vdekjes, ku ja pas ka thonë Allahu Dhul Gjelal këtë urdhën, pas ka thonë o Zot, jo që po du me refuzu urdhnin tanë, për a ka mundësibe me ma gjithë da një punë tjetër se po mdo këtë kjo punë shumë e rëndë, se dikan do të me lonë pa babë, dikan do të me lonë pa nanë, dikan do të me lonë pa vlla, dikan pa motër, dikan pa gruje, dikan pa burë, ku të preksh, këtë dhomin, i dhim shumë ashtë baba, i dhim shumë nana, i dhim shumë e vladi, i dhim shumë një qahi, krejt dhe thot ku të prek, dhim. E Allahu Dhul Gjelal, për me a lehtësu punën melekul mautit, çka i thot? Thot ti krye vazifën tonë e ti kur kush nuk ka me të përmen. Edhe me të vërtet sot, kur dikush vdek, të parën pyetje shka e parashtrojnë na piçka diçbe, vallaj sudar ka bo. Po ki qetri qka struja e zuni, po ki tjetri qka baloni urdzu, po ki vallaj ka pas një smuje shumë të madhe raki, i ra edhe për 2 javë shkrini. Edhe ketja përmena qka vetëm se sebepet, a kur kush nuk thot fjobe nuk ka që e punë, se ka plot njerëz që kanë bo sudar gjallë janë, ka plot njerëz që i ka zonë struja hala gjallë janë, ka plot njerëz që rak kanë pas janë shnosh, ka plot njerëz që ka rapi balonit gjallë ashtë. Kur kush nuk e përmend që ka ardhur melekul mauti për mja morën shpirtin. Pse për mja letue melekul mautit? Ndërsa kur kush nuk vdek sebepi sebepeve, po vdek për shka? Sa Allahu Dhul Gjelal ka përcaktue që me shku mja morë shpirtin dikujna. E Allahu në Kur'an thot, kur t'i vjen e gjeli, idha jaa ajaluhum, kur t'i vjen përcaktimi, la yastaqdimuna sa'atan wala yastakhirun, një dakik nuk shkon ma përpara, as një dakik ma përmas. Se cili pinere ka me dek në atë dakikin që ka Allahu Dhul Gjelal ja ka përcaktu. Sa që kur folë edhe për luftën, thot kul innal maut alladhi tafirruna minhu mulaqikum walau kuntum fi burujin mushayyada. Për ata frikacakt, për ata tucat, për ata të cilët kujtojnë që si shkon luftë ka me dek, i thot Allahu Dhul Gjelal, ju të cilët po hikni prej vdekjes, po edhe nëse hini në shtëpi të fortifikuara, vdekja ka më ardhë. Ashtu që njerëzit nuk vdesin për luftës, as nuk vdekin për fishekit, as nuk vdekin për smundjes, as nuk vdekin për katastrofave, por njerëzit përse vdesin? Vdesin se ju ka ardhën përcaktimi. E kur t'i vjen përcaktimi Allahu Dhul Gjelal, melekul mauti ati ashtë. Nuk hupët, as nuk habitet. Njëherë, melekul mauti pas ka qenë musafir të Hazreti Sulejmani alayhi salam, edhe në mexhlis ati po e shef një njeri edhe po çuditet me ta. Po e shef një njeri edhe po çuditet me ta. Po edhe ki njeri shka pe shef melekul mautin, a nuk pe di që është me laçe shka i merr shpirtat, kur e pa shiqimin e tina u trishtu qaq shumë sa që kur u ngrit edhe shkoj melekul mauti kipi thot Hazreti Sulejmanit, a ki mundësi me urdhnu erën me mqu dikun larg, se qatë njeri shka e pa sot të mexhlisi jot me pa dhe njëherë shpirtim del. Ndërsa Hazreti Sulejmani spikazon hitë se kush ashtaj, thot hani s'ka problem, e urdhnoj erën edhe e mur pin Palestinën e sodit, e e qoj një ndijën e sodit.
10 sahat me ballon me hec. 10 sahat. A në kam me hec 3 muja një sunë më rinjë. Mas një kohë përsëri erdhë Melekul Mauti te Hazreti Sulejmani edhe po bojnë muhabet e pi thot: "O melaçja e vdekjes, pse herën e fundit kur keve tonë në mexhlis, një njeri çaq shumë shtremt e kishte këshirë sa që më tha, me bom me këshirët një herë i del shpirti." Thot: "A di çka puna o Hazreti Sulejman? Në tefterin tem e kisha më amor shpirti një ndi. Ndërsa ky njeri ishte halat e mexhlisi jot." Thash: "O Zot, mos as dani gabim te tefteri jam." Ndërsa si sa kohë që e punoj këtë punë, kur gabimin të efter nuk ka pas. E u çudita, thash, kur ka me shku ki njeri në atë ven atje për me shku me amorën shpirtin, ndërsa Allahu Dhul Gjelal në Kur'an e ka përmenë dhe thot: "Wa ma tadri nafsun fi ayyi ardin tamut", kur kush pi juve nuk e din se në cilin ven ka me dhon emanetin. Do thot lese koha, po edhe veni i përcaktuar ku duhesh me dhon emanetin. E këtina i ka ardhën emaneti me dhon India halat e ti, thash kur ka me mri. Ndërsa ai me dëshirën e vete po e li prej Hazreti Sulejmanit në përmjet erës me morë dhe me quta e veni ku me shku me uzatetën me atë mubarekin. Dhe thot ketë na kena me uzatet me këtë mubarek kur t'na vere dakiki edhe kur t'na vjen edhe veni. Por hala nuk kompletohet pa usos edhe një sen. Njeri ju për me jetu 3 elemente ko kanë me rëndësi: elementi kohë, apo vakt, apo e gjel, apo përcaktim, që shdo një thuni, elementi hapsin, apo ven, apo përcaktim, apo që shdo një thuni, edhe një element met, aja është elementi risk. Këtë elementin e riskit, mas mirë t'i shka din me spjegu mjekët e tanë, të cilët bojnë operacione, të cilët i shofin dhe të smutit. Mas i ka kry ketë ato punë që ka duhet me i krye, edhe i ka pasën telat edhe infuzijat kretë, infuzija si shkon. Po, qaj njëti tel ashtë, i njëti kanal ashtë, e njëta infuzija ashtë. Teri parë që shkoj, që taj nuk përshkon. Hoxh, kësa i thojnë kliniçka smërt, si mës ta marrë zhvesh ma mirë. Po shka do me thonë kjo? Kjo do me thonë se qaqë mo ki nuk pranon. Po pse bes po pranon? E njëta infuzi, njëti uj, njëti damar, po ma se ka mo risk. Terin momenti sa njeri e ka risk, i pranon edhe injekcijat, edhe infuzijat. Ama në qatë momentin që ka risk ju sosit, as infuzin se pranon, as injekcin se pranon, as ujin se pranon, kur gjomu nuk pranon. Pse se ju ka sos riski. Sa që dikujna pide dhe ku t'ju sosit riski, na vetë lutim me thojnë: "O Zot, mere se s'pukina që kam i bo." Ndërsa që ata shka se kuptojnë këtë punë me laqja e riskit, po dalka të shtëpia, po thojnë: "O Zot, këto nuk e din që ju ka sos riski. Se me dit këta që ju ka sos riski, sikur shka e di une, se une du të me apru riski këtina sabah për sabah, edhe këto kishin më ngrit durë të me thonë: "O Zot, mere në mëshirën tane se mo që kaqë." Ashtu që se cilit pineve, ku t'ju kompletohet koha 1, veni 2, riski 3, vjen Melekul Mauti me kry emanetin e vetë. Te se cili prej neve, vetëm se te dishkush shkon me qerë të bardh, inshallah na vjen me qerë të bardh, ama te dikush shkon me një qerë të zezë, inshallah nuk e shoh me atë qerë. Por besimtarve një privilegj halamat shumë të Allahu Dhul Gjelal për ja vetë. Inshallah që ka bon puna vakika dhe njëherë me shku në sud, ose me shku në polici, ose me shku dikun që ka me të morë në pytje. Se shumë zor ashtë me të morë në pytje. Shumë zor ashtë me shku para sudit. E kur dojna me shku të sudi, munojna me gjithë një advokat mirë. Pse se ndoshta nas dina me fol, ai din me fol, sa i se ka gale. Ai për çfarë paguhet, i din këtë ligjet, i din këtë rrëdhijat, i din këtë senet. Ha? A kur dojna me shku në polici, shkojna e gjojna dhe një të njofshëm, dhe një dost. Sa pare lip nuk ka me rëndësi, veç kryesori, apëton, ta kina ata nga ta ti, që ta njofe komandirin. E kështu me radhë. Ama kur të vish të Melekul Mauti, ati s'ka mo advokat. As nuk ka dosta, as nuk ka dikush ka të nimon,
po kush ndihmojnë veprat e tua të mira. Për atina besimtarit mirë, Allahu Dhul Gjelal në Kur'an po na përmend e po thot: Ja ayyatuha an-nafsul mutma'innah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Dy llafe janë: fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hin mesin e robëve të mi, hin xhenetin tem. Hala para se me hin xhenet. Hala para se me hin xhenet, hala para se me amor shpirtin, Allahu Dhul Gjelal për me lehtësu besimtarin, po i bika vllaznit e ton, farefisin e ton, akrabajnë e ton, shpirtat e tinve pi xhenetit, e po ja bikan ku prezent që tina burrit mirë. Edhe zakonisht kur njeriu është në agoninë e vdekjes, na shka thonë, a e ka huk menën mo. Qëtaj mo pe përmend babën e vet, pe përmend babgjishin e vet, pe përmend filanin. Jo, se ka huk menën, hiq. A i menën e ka shumë top. Edhe aja të pa një sen, qka ju nuk shifni. Se qatë moment, Allahu Dhul Gjelal më ja hek që të perde qka na i kina. Edhe a i mo i shef gjonat, shumë mirë i shef. Edhe i vinë shpirtat e mirë. Edhe i thojnë, am njef mua, po qish nuk njef babë të këm pas, po mua am njef, po dos të këm pas, po mua am njef, po. Ta di se Allahu Dhul Gjelal për ti dhe për neve ka pregadit vend të mirë. Mos ki frik hiq, mos u tut, se qëtaj Melekul Maut i ka më ardhur me ta morti shpirtin, po ta di se jetë e lanë një dunja të rrenjshme, jetë të shku në një vend shumë qetë dhe të mirë. Këta shpirtat të cilat ai përmend, çka na nuk i shoh me ai shef, kanë ardhur për me i dhënë siguri që për mos motutën prej kujna prej Melekul Mautit. La khaufun alehim wala hum yahzanun. Për ta nuk ka frikë, as nuk ka mërzi. Për besimtarin, frikë nuk ka, as mërzi nuk ka. La khaufun alehim wala hum yahzanun. Atëherë vjen Melekul Mauti, masi që i shef vllaznit e vet, edhe i shef shpirtat e mirë, ja merr shpirtin. Qysh ja merr shpirtin? Shpesh herë ndoshta dikujt e ka bën puna vaki me pas se qysh vdek besimtari, thot hoxhbe, çashtu let e dha emanetin, thuti se zuni gjumi. Çashtu let thot i dul shpirti me një buzëqeshje të mirë. Çashtu let thot i dul shpirti të thon la ilaha illa Allah, edhe e bitisi jetën. Kush e bitis kështu jetën? Besimtari i mirë, të cilët Allahu Dhul Gjelal i ka dhënë siguri, të cilët Allahu Dhul Gjelal i ka dhënë çka myshde, duke afru shpirtat e xhenetlive pe në xhenet për me siguru që mos me u frigu. Sa që i del shpirti sikur shka del kimja pi të lynit. Kimja e ke pasa e hollasht, edhe të lyni është i rrëshqitshëm, qaq let do thot i del shpirti. Ndërsa ai shka është besimtari i keq, ai shka është qafer, Allah i na rujt. Ai keni pas se qysh pa besimtar të japin shpirtin. Dërse i thojnë, moju, ne dajse, musë dërzo. Ama s'ka ati as dërse ajtë ne dajse. Po kur t'vjen Melekul Maut, ja nuk t'vet, ka i ki dajt hiq. Këtina e merë shpirtin me një siklet të madhë, me një dhimbje të madhe, sa që ka ardhë në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sikur atë grepin, shka është grep, i shtim ku në thes. Çfarë thesi? I musht me lesh. Pa i lesh i qysh, i lakt. Veç bani da njëherë da një provë. Ato shka janë peshkatarë, le ta morin një grep, le ta shtin me një thes, edhe ta këshin a mujnë me nëzirë pi ati thesit, apo nuk mujnë me nëzirë. Nuk mujnë me nëzirë, ju këputët, peni ju këputët. Ndërsa thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pa besimtarët kur e japin shpirtin, kanë dhimbje më shumë se sa 100 herë më mshu me shpatë. 100 herë me imshu me shpat. Allah i na rujt. Po kreta të janë të kalume. Hala ma e ronë se kjo cila është. Kur ta lojna në varë ati. Edhe kur ketë na këthehemi të mas, e vinë me lachet edhe ja parashtrojnë dy pyetje. Kush a konë zoti jotë? E kush a konë pejgamberi jotë? E qaj i cili e ka dit derën e xhamisë, din me thonë që Zoti jem është Allah. Qaj shka a falën, din me thonë se e zonë jem akonën eshhedu enne Muhammed e Rasulullah. Ama qaj shka s'ka dit me arë në gjami,
edhe hoxhën e qabës me shku me aqua ti me thonën kul la ilaha illa Allah si ban dobi. Pse se ka dita i tërsa akon gjallë. Për ata sy lumë për ata të cilët tërsa janë gjallë e përmendin Allahun dhul xhelal. E qaj që e përmend Allahun edhe ban namaz, që atëre ku të vjerë në kire dhe munkeri, që atëre ki me ditë me dhonë gjevap. Ama qaj i cili tërsa akon gjallë, nuk ka ditën as Allah as pejgamber, nuk i bojnë dobi kur gjonë. E qaj i cili jep që të gjevap, Allahu dhul xhelal ja qel shiqimin edhe e shef vendin e vetë në xhenet, edhe knaqet duke e pa vendin e vetë në xhenet tek të samozvere, dita e gjikimit, pa ata të cilët nuk e din këtë gjevap, e shohin vendin e vetë në xhehenem edhe janë nisin me u bo azab pin momentin kur janë vorë, inshallah Allahu dhul xhelal na ruan prej atij azabit. Ndërsa këtë azab po vlezën e letojnë disa faktorë. Ai faktor që e leton që ki azab ju jeni. Masit kryhet që taj namazi i gjumas, inshallah duke mos i dallatshit safat, kina me afalin namazin këti rahmetlijës që e kina për para neve këtu, edhe në reqatin e treta i kënojna dua edhe thojna Allahu me këthër lehu, o Zot falja këtina, warhamhu më shëroj o ndaj këtina, wa afianhu edhe banja af këtë gjona. Ja masën e thojnë, o Zot, ndryshoja familjen me një familje pak më të mirë, shtëpijin me një shtëpi pak më të mirë, pastroj shpirtin e tina sikur shka e pastron petkun e bardh me ujë, aklli dhe të borës. Edhe masën e bojna dua për muslimant, për burrat e për gratë e për krejt, qashtu sikur shka ka bo dua pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse një njeriut, o vëllezër, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse një njeriut ju mbledhen 40 veta në gjenazën e tina, e veç që safi që të përpara i ka 40, a krejt xhamia i ka 1800. Nëse një njeri ju mbledhen 40 veta namazin e gjenazën për hatër qatinve, Allahu dhul xhelal ju mëshirohet vllaut ton që ka i kemi përpara. A në të kuptu vleftën e këtij hadithit. Na ka ardhur vakti ku po shkojnë adanikun 5 veta në saf, 200 veta jashtë safit. Po pse ke shku për atëherë? Ku është dobia jote? Ku është lutja jote? Ku është duaja jote? Ai ka nevojë tash më kon ti në saf, ajo më kon jashtë safit. Mos lejoni kjo tradit me hije na për familjet tona, na për shtëpitë tona, na për shatnat e tona. Sikur që e ka nis me hije na për disa vende ku ndikimi apo shpjegimi i fjalëve të Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka shku për mas. Pasi ke shku në vorrim, e ta ka bë Allahu dhul xhelal nasib, thuj pra lutjet e fundit për shpirtin e atina vllaut për të cilin ti ke shku ati. E nëse ti renitës në safë dhe ban dua për ta, Allahu dhul xhelal i vjen marrë ti me ta kthi lutjen. Allahu i vjen marrë ty me ta kthie lutjen. E për hatër të lutjes tande, Allahu dhul xhelal ju mëshirohet atina. Ama për ata sy se ti e kanë sebeb me kur ta list një vllavin tan pi zjarmit xhehenemit, Allahu dhul xhelal ti ça dit shumë shpërblen. A dini sa shpërblimi që atina shka e fal namazin e xhenazës? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sa me pas don kodrën e Uhudit me altan sadaka. Kodra e Uhudit 8 kilometra e gat, 4 kilometra e gjan, 800 metra e nalt. Para mendoni çfarë peshe e madhe me dhon çka sadaka me altan. Për çka? Për ata sy se u bone sebeb në kur ta lisni vllavin tan pe zjarmi i xhenemit. Lusë Allahun dhul xhelal të gjithë juve shka jeni këtu prezent, që keni me bon dua për këtë vllahun ton që Allahu më ju shpërbly me këtë kodër të madhe. E ata të cilët e përcjellin, inshallah Allahu dhul xhelal i shpërblen me 2 kodra.